pjetë e gazume, sasia lartë e brumit që servohet, sidomos tash ato iftare tradicionale që iftojnë meqtë familjartë. Është edhe trend që rinia po agjerojnë shumë. Mrapa është ajo që teprohet edhe vazhdon deri në orë të vona me çaj rusi, me ato që shoqërojmë çipsa, domethënë krejt ato janë dëmshme, por ky është stili i jetesës që na e kemi në kushte normale. Realisht pas muajit Ramazan e kanë atë. Edhe në kushte normale nëse më darkë thirr dikon njëjtë kime prit. Unë mendoj që edhe mbas asaj që unë në shop, një numër të njerëzve që i kam, që 8 vite që punoj, 5 vite të fundit, sidomos pas pandemisë, vetëdijsimi është në trend e rritje. Edhe për shembull, po mendoj efekti të agjerimit edhe njerëz për shembull me lyp konsulta dhe këshillat e na, i ka jap kryesisht kjo që e thash prej fillimit, edukimi medial, rrjetet sociale, tu i jap për shembull rëndësi dietave, hulumtimeve që janë bëme për fasting. O shumë e vërtet që në kohëve të fundit kemi më shumë presion se çysh tash agjerimi masi veç realisht ashtu i kom pasur njerëz që agjerojnë, kanë lyp konsulta se çysh me marr komplet përfitime tash edhe në aspektin shëndetësor. Ky vetëdijsim është ndritje. Amo totalisht unë nuk pajtona me ato, domethënë me atë ngarkesën që bëhet. Po, ama trend. Nëse bën se vetëm ju dy po. Është më profitabile për shëndetin forma se tash edhe komuniteti krishterë në Kosovë i ka kreshmet. Po, i ka ato vetët. Se cili komunitet? Po, a është më e mirë që ajo formë për shëndetin që te privon veten nga yndyrat, nga ushqimi kalorik, dhe nuk e privon nga ujë. Ajo është solidarizim, lloj agjerimi. Se edhe ajo në formën shpirtërore, do thot njëjtë si musliman, si krishterë, edhe te tarikatët. E kanë dedikimin, ndaj Perëndisë. Për shembull, e kanë si lloj agjerimi. Cila është forma më e mirë për shëndetin e njeriu? Tash është kur ti do të thot nuk e dehidraton veten me ujë, po i përkushtosh Perëndisë, e privon për 40 ditë veten nga ushqimet luksozën, nga ushqimet. Okej, ajo është një mënyrë e agjerimit. Kjo është dietë detox. Detox. Dietë detox që edhe kësaj për shembull ju ka jap shumë rëndësi edhe përdoret edhe preferohet, është dietë detox që japet rëndësi kryesisht karbohidrateve, edhe hiqen mas të madhe proteinat për organizmit. Edhe kjo është e preferueshme edhe pse unë për veti si nutriciste, si dietologe, nuk jam me pajtimit me hek asnjë element prej pjatës, prej asaj piramidës ushqimit që bazohet në dietën mediterane edhe mesdhetare që i përshtatet gjenet tona edhe trupit tonë. Më thanë nuk jam e pajtim të edhe pse proteina aty merë mund është për marë proteina bimore, por realisht aty kryesisht sa e dione, nëse kam njëri maksimum, hiqen yndyrnat, që yndyrnat janë shumë të rëndësishme. Realisht kjo dietë është dietë detox. Më tha me shkencë, një farforme që dietë detox, ose vegetariane, ose vegane, për shkak që heqen këto. Rinia ka raste kur thot, valla s'pa mundi bre me agjeru. Tash, a ke provu ndonjëherë? Jo, tha s'po mundi, po për shka s'po mundish, po që bre